Flasim nga Ferizoi, djem Knjoç Dakiri. Bravo, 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 regjia. Se, po drum kesh, kishëm po drum posh, po sa mini, sa se ami, pa, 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 pa. Mustafa dhe Rondi, bravo, perfect, perfect. Gjatë reklamave, regjia ishin kontu për shof një tjetërin, thë shobo nga dashuria që kishit gjallë ju dy, me një horit e juja. Që sa vite e keni pas, ëndër. Unë edhe Tofa, prej kër jem shkollë të mesme, jem shok, edhe prej shkollës mesme kem pos atë duelin me zveti, që jo, unë jem pak maj mirë, jo, unë jem maj mirë, okay. Unë të kisha mujtë ty, ti mu, dikon, ka ma shumë se 8 vite kjo gara jonë që ka fillu. Që që? Edhe kur konkuru nët? Kemi para djavën nuk. Apo, a, e dej para dyjove s'pa të t'gudzima? Keni kujtu që shkojnë në korupcion këtu, a? Jo, jem vogël, jes kem kri fakultet, jo, qështu, se di. A keni kujtu që shkojnë këtu me njofsi, a? S'ka këtu njofsi? Se di. Këtu... E këna provu votin, a kanë tirë shumë shvejt, se këna besu, po. Këtu është veç kushoj mirë, pik. As të intereson kusho, as pikojto, as qusho. A u bint? Po. Edhe Alosa kanë zgjedhë një lidhën, 2555, jënë. Shpesoj që s'kena me zilë, se tani. Ta këshyrim tash, ta këshyrim. A kina i parashikim? Kjo thot jam i mirë, në thom jam i mirë, si di. Po në thom jam i mirë, veç me shtik thom më po pak ma i mirë. A po, mi nëzit? Po. Se kështo vitë një në vetën ti pak patë mirë. Ja, unë e di që pak ma i mirë është taj, se është ma i mirë me menu pak ma jashtë. Okej. Jashtë kutis. Ama unë e thom që jem shumë i mirë, shko ku që a thom e shti mu ushtru ma shumë. Qatë shumë e dona? Jo, nuk e du, që asë shumë, po... Kam jetë ndelë. E, sa djali, sa qika, edukatit jenë në për Kosovë, po jenë të fshehen. Jenë të fshehen, jo, në ashtë api dëshirës të tëne, po s'kanë kam e dalë, s'kanë shmu po se i ka në kapë ndorë të atë politikës. Të ishti këta të vetë. E, o knashen. Qa me bo? Qa me bo? Du me mejtë pashuk, o besem. Ha? Du me mejtë pashuk. Pse? Kej dojnë me mejtë. Ku besit? Gjermani. Pe i kina? Po, shumica po. Po është besera. Kejnë kursa Gjermani së siki. Po bre. Në Gjermani ishin të mësu Gjermani kurset gjuhës Shqipe. Kajt kanë mërin Benin, Ceni. Pse këtu botë që ci? Kajt i e ka dojnë me ikla? Po është për të ardhur keq. Jo është për është më ullë me kajt edhe më ngritë vetë dijen. Si po, po dhe ata që kanë tazojnë post të uhese, astriti profesor, arbeni profesor, kë, aj, kë, unë emision, aj, se cili me ndiku, vish për mi ngrit vedijen, jo, mi në lirin me zërë, me thonë rrëj me sik, jo, mi ngrit vedijen që me shku mi uhin e për zyre këtëne bukuroshave të politikës, jo me dhunë, me i mi thonë, falni, a ki mi thonë që kena mi bo që shtu shtu, po, hajta shojmë që pëse s'pa bohët, Besim... Jo me na ulo me ikrinia piktuit e sa t'jolli... E kamermonat e nga ikin, koleg? Ako? Jo i her. Kamermonat fshef du t'me gjithë, ata ikin për kamerat fshef t'a qërë. Po... Në përgjithsi, këtë rinia pëshojnë si vetën rrugë zidhe me ik... Tofa tha, jëmë të metë pashok, në në shoshni jena tre... Edhe njo se kemi morë sët, e përshëndesim. Rëniti është... Rëniti? Po, është vazhdo në studimet master në UP, së të ka posë ligjerot, së ka mujtë me morë. Rëniti, përshëndet i ki përkrejt oksigenit me gjithë dysho këtu. Yes! E, Tofa për i me, pritet me mejtë pashuk, se Rëniti e shenit ardhë me matë mirë profesionin e ti në Gjermani, edhe onë... Shka tha studion e i? Êshtë inxinjerin dërtimtaris. Okej, konstruksion. Po, konstruksion. Okej, së shpërësi, okej. Ai e shënjetarë me matë mirë në Gjermani, edhe unë e shënjetarë me shumë matë mirë, dikon pak ma larkë se Kosova. Pse? Komentit? Kërë shka fëtë ti që njerë që janë pozitat matë lorë të drejtu, se se cili shë me afrut dikon të veti. I kanë monopolit... I kanë privatizu një një farë mënyre pozitat e veta. Fola për politik, në kontin tjetër, ku thash... Astriti profesore me ndiku që vishë për ngritë dhe dijen. Unë po flasë... Që me s'po pajtu me që ata që me shku mas partijës e masa. Po këptër, që ta thashone. Unë po të këptaj, po thonë për punën që edhe në politikë, edhe në profesion, për të si njerës ku janë me pushtet,
tentojnë me afru dikon dhe vetën prapë në qatë pozitë. Po. Trolla e në rostët, telemia e mjekësisë, për shambull, shumë vështirë është me gjithë një doktor, një profesor që të merë, edhe të kujdeset për ty si djallin tonë. Pak janë ata studenta që kanë këtë fatë. Pa, pa, pa. A zakonisht doktorat i marrin edhe i mësojnë, edhe i udhëzojnë, edhe i trajnojnë veç fëmijët e vetë. Pa. Ka shumë doktorat mirë, nuk bën me harru me cekë, që i trajtojnë krejt studentat njësoj. Ama, ka pak ma shumë se që i kanë fëmijët e vetë. E kjo është diçka që duhet më reagu për shkak se tash edhe doktorat që janë diplomumi, jo veç studentat edhe doktorat që janë në punë, pilojnë vendet e punës, po tentojnë zgjidhje jashtë. E që kjo është krizë për neve, se kuadrët e punës, jo veç në mjekësi, po në krejt kuadrët që i kemi si popull, janë të e po vetën, ma mirë në një vend të jashtëm, se sa në vendin e vetë. A je student i mirë me notë të lartë, apo? Munu, na më koni mirë. Sa ke notën e satare? Ndjo shumë të mirë. Muj me posë shumë atë mirë. Okej. Okay. A di pse se përshihesh edhe shihesh që ki isha bjedhon t'i këti venej. E ta shkjo ik, kjo është temë serioze. Po është njëri ma e beshëm që unë e njo. Apo a? Hajtë se kjo për heziton me folë për veti. A është doktor i zoti kjo, ka me dojnë doktor i zoti? Po, menaj që në Kosovë dikush është për të njëtë, më pagu 600 euro është more. A është i nërshëm si njëri? Shumë. A ka karakter të fortë? Është i vetëm i shok i jam që më nën mos pori për ty tani për vetë. Çu është e vërtetë? Shumë shpesh, për shumë gjona. Sepse e le vetin kaç do më të po ti mirë. E tash shikues të nderuar edhe institucionet e shtetit ton, do më marr masa se po na ikin njerëzit. Tu ik njerëzit e mirë, të jarëshu vendin dhe të këqive. Edhe vishë ku ta shojmë vetin, për ju do këtaj gare, së i ka ndodhë në përbot, vishë ku ta shojmë vetin në lëbërë pa shtetë, pa popull, pa profesor, pa mjekë. E kemi kushtetutën e demokratike shumë, po ka pak vëlla jo me forcë, po ka pak i zhdut me intervenu institucionet e larta shtetërore. Në shku mi vetë këta njerëz në përshpia, këto mi ullë, mi thonë, kalëzëm ti mu se unë jem shteti, kalëzëm kush për të pëngon. Tak, e merë remnin, shkon e thunjit si shtet, pse ti pëngon studentet, pse ti e këshyrë vishë djallin tonë, për një këtë trajton krej studentet, e tjera, tjera. Ka shumë punë për të bërë. Përbojmë hajgare, vishë krejt kalajmë e asim pa shtet. Shkru në për librat, në për botë. Mës të zgjasi, ma jo mës më zgjatë, po se në për me folë shumë. Edhe televizionet edhe një alarm për televizionet, shka përbojnë, shka përqesin, shka përbojnë. Dhe kjo është një alarm që ishtë duhet shteti këtu me ndërhy. Apo? Po. Normalisht. Po, duhet me joshu rrugën që të në gjembe, që vinë, shka... A folën a i qysh për ata lokrej? Atë lokrej. Mirë bolo. Një për mundë që ma se për më topi farë depresioni. Kë i natë këmë sypi katit 8, dhe në katin e 6, tira është pishmonë nuk theva. Pak i pa, qyshë me regull ishtë dashtë për gjithë njëri qëtësinë në shëqninë, familje, për më nëjë, ne gjojmë qëtësinë vetëm të ngu muzikë. Qyshtë këmë thonë të utë, me 750 euro këmë zgjithë këtë problem. Bowers and Wilkins të knaqin, të rëshojnë muzikë që fa e të në ti, jo për rolla. Nejse. All Trade, përvesh kompleksi Lida Premium Residence, si qëtime është duke realizuar dhe kompleksin tjetër në Fush Kosovë. Lirisht mund të themi se në lagjen Linda në Fushë Kosovë, se cili banor do të ndje që e ka oborën e vetë aty. Po, se qashtu e kanë menu, qashtu e kanë bosë, që kështë për këtë bota, perendimore, e civilizuar, vikendet me familje, këne ashe shkrejt, apo do më banesë, apo do më shdrip në borë, verë së dimnit. Po qysh, edhe dimnit ka lezetën e vetë, shalin, vodh, ja, ka vodh që të majnë nëzet veshtë, vishë, okej. Do më thonë jetë cilësore kitë garantune në altrejt edhe mrena, edhe jashtë ma borë, me marë frimë me pa gjindë pozitiv. Po pra, kontakto altrejt center për banesën 50 metra
Për dënë 50 metra, ka, matë madhe ka, deri në 200 metra. Dhiqa ki metra ti. Po, i shola. Kretë vore shka kërkon, pra, 0800-77-770, kontaktoni me Altrejt dhe pritja, e, mirë pritja do t'jetë në nivelin e duhur. Bisedës pas të eshen, shka për ta dollo shka zemrës. Klap, klap, bravo, Altrejt. Mjeshtri, u është ka të dolli për mëndaj që shpi, profesionalisht se nashkoj jeta me amatorizm, profesionalisht të ndreqin se vjen një që din, që u trajnu me teori, me praktik, ndash bojler, ndash boj kaf, ndash... Unë pas një dukoj, ke orë dikosh, tha, keni bojler, tha shio vish boj kaf. Do më thonë, mjeshtri ti nëjq kret, sepse mjeshtri o për këtë punë o buë. Mjeshtër, fjellë madhe është mjeshtër, majster, maestro. Shka në rejsh mjeshtri? Klimatizim, nëzemje, rrym, uj, pajisit elektroshtëpijake, riparimet, mollërim dhe pastrim general. Ta lynë komplet banesën shpinë shka dush, kualitet haj. Kanë shumë bashkëpunëtor, mbi 300 objekte banesore për pastrime generale, 1500 klient individual, mbi 50 zyre, 044, 75, 75, 75. Mushit mi dit, ka o festa, kënej o festa, ku? Në Art Motion, kënej o festa, vlo. Pako, kampion, prej 25 euro në 8 materu, për muj, ndërsa kjo tjetra për 6 muj, 125 në 99.90. Kënej o festa, Art Motion. Falimderit mjeshtri, falimderit Altrej. Jemi me dy djemë që pos pjesën e kuizit në kreshe dhe muabet të sinqert, të menqur. Ate njësëm asociacionet, Mustaf i pari. Që si, nuk e dija janë të letat fështira, relative, po të ashojnë që faljore për ashvillojnë këta dy djemë. Me si, ishala si kilaram si ushtë dhe të ashtë perfekt. Hajde! Cëtëre. Cëtëre. Zero. Pozitiv? Jo, bravo Mustaf. Cë një? Cë një, thët Erandi. Polar. Meridian? Tha bukra. Bravo, po jo, në rastin ton. Meridiani 0, Greenwichi. Dhe ka supozu që në për Meridiani që ashtu shkon dhe në pol, vi imaginuar. Bravo, Mustaf. Atër B2. B2. Buk. Njëli. Jo, Mustaf, e rënd. B3. B3. Faqe. Zgjidhe e cës okull. Sa bukër ato, bravo për djem. A di qysh, nuk u bua detë edhe energji, kemi dëtë korruptun të hejna, se më kuj, unë ju shazojnë edhe qëta zgjidhje. Se i kina shqit gjysen. E jo, polar, akull, 0 grad Celsius, me siguri e kime nu, uj që bot akull, në minus 4 grad, është edhe, janis më... Edhe ma akull. Edhe ma, më bimy akull, edhe ka një pik interesante, kështë në fizikë. Jo, hajde. Mustafa, apo? O, A2. A2. A2, okej. I bukër. Veç të si. Qysh? Veç Mustafa nuk është përgjigji. Okej. Nën B, zgjidhja fura, fure. Jo. Erand? Fura, pa. Po. Jo. A4? A4. Zdipë se s'pevili në oksigen, jo, javë për javë, me lujtë, kuiz. Mu bësë i bashkëpunëtor të oksigenit edhe mu kënjash njerëzit të lujtë në për shpija. Edhe që t'i dhe e këmë pasë. Urna, i kaltërt, i bukur. I kaltërt edhe i bukur, veç princë i kaltërt. Do një ka me sarandën për bojnë për ju hidhë ta? Ja, s'ka princë. Mu shmi ju gjetë ka ideal i herë. Jo, bravo. Tutje? Tof! D2? Anglesht të e thirë, tof!
D2. D2, po. Hajde vla, D2. Zgjidhja B, zotë më kohen, e zez ose e kuqe. Po më nej. Po na, i dyshyshe kemi qasjen e njetë si kësheja mojmë vetit si pozitiv, na? Dhe me tapa dhe i shans. Hajde, ndrojt zezën. Ndrojt zezën për të një monë shoki. Pa që borë. Se utëm, pse zezë të konë barë? Se di buka a zezë në hatë. A li të hatë, po faqë a zezë në hatë. Për shka këshemi respektu pak kundërshtarin tonë, e apim fjallën, se me regull ishe du ti me vazhdu. Okay. Eram? D4. D4. D4, bravo, okej. Okay. D-ti dhe radio. Vola. Bravo. Kolona D, vola. Apo? Po. Val. Valdeti, Vallumi. Zgjidhja për fundimtare, Shkuma. A pishen Ilbert, a bukur për luina ja? Jo, bravo. Otre. Otre. Od. Tutje. Eram. Që kjo dë pak. C4? C4. Bar. Jo im vipsht. Bravo! Bravo! Vit 0, vit i polar, net të bardha, net të knaj. Dhe jo i mrapsht, po i marrë. Pse, bla, viti mrap, viti marrë, mërë burë. Folë! A o ka din t'i kush? Zgjidhja përfundimtare... Qumshti? Jo... Jo... E hapim edhe një. Ani? Ani... O së. A gjithë është ka është ta? Po. E ku edhe kumpri që e gjonë mjeku këta, o së edhe o dë. Veqë e kaltër ta edhe e bukur a ju. Të huto ja. Ta shabitin zgjidin? Po. Hajtë që në sy, Mustafa. Syri. Pse? Se syri i bukur i kaltër, e këto dhja nuk i di. Oculus Sinister. Oculus Dexter. Dexter. I djatë i majti. Majti i djatë i faktikisht. Sinister është i majti. A do mi thonë ti përfundimtarën, a do mi alona ti që ta dha fjerë. Që shfar shoko ka. Folle përfundimtarën, a keni gjithë? Zidhe përfundimtarën drita. Hajde tash, spjegon a pak, pse jo? Folj. E bord, po? Drita është e përmbon në vete ngjyrën e bord, ku thehet jep krejt ngjyrat e tjera. Do ma thonë drejtën e bord dhe formon spektri drejtës për 7 ngjyrave. Të ato e formon bardhen. Valë është natyra valore e drejtës. Dhe? Dhe thonë edhe natyra... Korpuskulore. Korpuskulore, grimcore. Po, nuk e qita grim se thash ju nimon shumë. Mes grimcës edhe valës. Se ti që qa dyja të bëjke dhe ajo. Syri është organ që funksionen veç me dritë. Mos me pos dritë nuk mujna me po. Edhe drita syrit edhe plët. Edhe drita syrit. Okej. Vit dritë. Vit dritë është njësi astronomike që mod gjatësin. Rrugën? Rrugën që kalen drita për një vjetë. Qa ashtu. Qa e qëtë vit dritë. Asociacion 2. E randi i pari. Stafa, u knaqet për burra? E gra? Këtë Kosovës ta shqiptar? Foleran. D4. D4, në fund të fundit të shku. Os, një nismi më prapë të krytë ka morë. Folje. Zidhe dës humanizëm. Bravo, jo. D1. D1. Mas. Gjoku? Gjoku?
Falje gjakut, oke, okay, e mas? Se di. Oke, okay, bëni fjallë. Mirë, jo, na interesat shpilidhë. Jo në rastin ton, e randë. Bëni. Bëni. I but. Te zgjidhje dës. Jo, nuk kam përgjigje, tutje. Shka do është të më thonë? Kështë të menu gjykocin, po me mos nuk po më lidhët. Jo, sështë, po nuk ka që së lidhët. Bash. Bedë? Bedë. Sa është mimi komentohu dhe asociacionet se... B2, sa është po, okej, s'ka lije. A më tha B2, a D2? Po... B. B! Po s'ka lije dhe... Ajtë vërrim të nejmë, falj. Furca? Jo! E rëndë! B, D? B! B! Bisimi! Bisimi! Bisim, D. Fisnik. Human? Human, zidhe bës? Pidi që ishe humane, të lavdoj shoki, po jo, në rastin tënë. Atër A3. A3, A. I ëmbël. Unë. Astesje. Në përdu me provu den. Hajde. Pesha. Mm-mm. Jo. Se dipë se përma me rëmendë. Eran, si... kella mi hapë, jo. O një. O një. Shpend. Pa, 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 pa. Ku do është të bëta mormenje nesën? Ti është të mormenje që viste dë tresh është të më shefë përgjitja, e na i këna cilë këtë tjera të krejtë, gabem. Ta që, nuk o që u fsheja të, sepse ki... Jo, lëllas. Hajtë, okej. Okay. A dhe më folë? Po, zidhe asë pambuk. Pambuk. E asë. Pse shpend edhe e mbel pambuk? Se di pse më asociaj me... Pendrat e shpendve edhe me pambukun e sheqerit që është... Jo, në pa lidhje tjetër. S'mi ta me lidhje diçka tjetër. Jo, okej, okay, jo. Mustaf? CD. CD. Absolut. Numër? Jo, bravo. Jo. Vlera absolute e numrit. Amon, thuhet. Po e di shamenove. Eran? C4. C4. Personal. Mendim? Mendim absolut, mendim personal. Bravo, po jo. Qëshini ka një gjatë se loje, bukërit shtrëngun asociacionit, ha, Mustaf? Ha? Nice, ka dole, shikuzi për ka qenë pjë padet. Edhe tu më s'fol. Edhe tu fol jashtë asociacioneve. Okej, okay, ha, loj. Nice, ha? Djeksta. Pak ma djeksta. Nashtë, hajde, vazhdo. Atë e B4. B4. Jo. Me ta minë që arbej një pëdin. Dyja të pëdin. A gjëna marë ti më konë djali a gjësë Vilberit, me i. Po këtu s'ka shtet. Se me pas shtet, vish i danë. Klap, bjem në të ndryshë, ndryshë, hec. Dyjo ka i din. Shhh. Njerëzor. Njeri. E ka thonë e human, më paskon njerëzoja kësha pranu e randit, human, qaja, jo, Mustaf, hajde e rand. C-ni. C-di. Relativ. Gjema por e cis. E rand? Nuk tha gjo. Po, në dhe me pa, jo, ta e ka thonë, të ndu këta. Shka? Ja, ka thonë, me ndu me ka thonë. E ke thonë, ti?
Ti ke dhënë mendim, ha? A do të hap një auto po? Zgjidhet. Jo. Tutje. Mosta. Atëherë. Pa. C3. C3. Teknik. Gabim. Bravo. Gabim personal, gabim teknik, gabim relativ, gabimi absolut. E a dini shka është gabimi relativ dhe absolut? Kur logaritet një shka gabimi absolut është qikjo, relativi është qikjo plus vlera e vërtet. A më dojnë mi spikua, gatë në shkonë. Oke, okay, logaritet gabimi, dojnë me gabu 3%. Në vanë, për shembol, 35 km, thoma, që i ka 40. Okay. Qikja gabimi absolut, e tash relativi me vlera reale. Soja kishtu që është qikjo, matematike sopi. Vazhdo. Ko, po më dohë që më dojnë me fyrë rekord, mi qelë krej. Pra fundim të arën e kun, jo po, ose... Eran? A4. A4. Natural. Zgjidhja as mish. Jo. Mish i ëmbël. Mish i ëmbël, pse? Ka mish me shiqer. Kur ti qatë gabim, vend krypës. Po, dhe me, kja po. Kur ti qatë gabim, vend krypës. Bravo. Me snajk për Kosovës. Ne, ne, kush për thot kuj me snajk për Kosovës. Ode, ku, ku. Vazhdo. D3. D3. Pezullim. Në një, ja, ose në D1, ose në D2, ose në D3, ose në D4. Spedi sigurt, ka të bëj pak me futbol, një ona për shtynë të katërt, a ve? Kjo qetra, lene të uinë. Pa, a fulla bëll? Okej, okay, hajde. Mustaf? Mustaf, o bu, fëri, zajli! Në dë shkem, në shtë. Ku bre? Dhe. Hajde dhe pak. Aty, aty. Dërkone, po ja, ja. A moj, a ja, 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 pranoj. Unë ja pranoj këta, po hajtë një moj. Për të shku të anina me shku pak ma shpejt se që dohet. Në olin policia. Të i kale. Ta fut. Dënë. Jo, mërë. Po. Po, dënimi dhe u kujtova se shka. Ndëshkim, dënim, sakt. Jetësor, mësë është gjitha prezentare? Gabim jetësor, dënim jetësor. Jo, mirë ki mëndu. A kini gjithë për fundim të arën? Po, jo? Jo. E randë. B3. B3. Shkelqim. Ose shkelqen. Zgjidhja bës... Jo. Jo. Tutje. Nëse se din, nothing else matters. Metal. Shkruje, hape B on. Hape A dyshin, e mur fjallën aj. Hape A dyshin, rëgjia bravo, breshk. Zgjidhja B? Metal. Metal. Jo metalet, metalet fisnike, metalet të buta. Dhe metale që shkëlqejnë, normal, nuk ka nej grup, po sa që ushtu, po kanë shkëlqim. Pra fundim të arja, ose aja. Ka gjithë trenica, i lverë, ben, fala. Ti po asë që tharë, ben, i kom gjithë dyjat. A dullin që ashtu? Metalin po. Për që ta më përqenë ti mu se i sinqerë, për që ta ki me vujtë këtë jetën. Po, asë më tha i gjeta dyta, është më thotë, jo, vish metalin, si pas, bravo. Bravo, Arben. E kom një dhe, po... Njerës. Jo, si do që se pranojnë nga bimin. E kom një dhe, për apën, ashtë, si di, pa lidhje.
Guri. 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 Shpend guri, breshka guri, jo. Qa shto ti nglën, di që shkollona o? Zgjidhja përfundimtare. Ose oja. Jo, përfundim... oja, nuk kam ide, zgjidhja përfundimtare më nuk me kam burgu. Jo. Mirë ka menu, a? Që sa bukur ka menu. Mm? Mustaf, hajde këzuar e herë, na, ju vyrë bë qëtësu. Hajde, let's go. Hajde, kolona o. Hajde, kolona o. Hajde, kolona o. Gushëva fjallëm. Uj. Zgjidhje A. Zgjidhje A, këzuar me uj. Shpend uj breshke, uj, uj natural, uj, uj atë ëmbël, dhe këta me sheqer ku të habitit mi qitë kryp, detit, Mustaf. I zi, zgjidhja përfundimtare? Jo! Mustaf, a keni gjetë? Përfundimtare? A donë përgjusë zgjidhjen? Qërë, dhe që tashë si mi ka dim kur njoni. Na qelim bashk, mas i qeni ardhe ngarë, e qelim bashk, pavarësisht cili për ju shë gjenë, keni mi do përgjys. Qitë fitoren e veç për fundit dorës, 50 euro shkjo, ka 25. Për mes me ndiku në rezultate, kom dertin. Okay. Po, po. Pesha specifike e metalit. Jo, s'pët një moja. Jo, një mëna, po... Pesha specifike e metalit... Për shemëll. Ngurtësi... Ka metale të lëfarë. Okej. Okay. Që është për njës? Zemzem? Uj është. A, jo, pas në, jo, në kujtë do është të malë të duhe nëjë. Jo, jo, okej, okay, okej. Okay. Jo, jo, jo. Ja, ja, me gjeste. Që e shkronja D, numri D, edhe shkronja O. Shumë të një mova. D, D, O. Jo, hë, D, O, D, D, O. Me shku në honë, si kishtë tokile, jo. Në tokje më ndryshe. Gjashtëherë ma pak, ha? Po, gjashtëherë, po, okej. Okay. Shka ma pak gjashtëherë? Kilogram. Ja. Yeah. Pesh. Yes. Hajde që kolona e burg. Hajde që kolona dhe njëri qasi. Që po. Që ku të qotë bëngjes e këshyrë vetën pas shyrëja me rinotin vetit, jere mas ne këtë botës. Thuja kolonën F. Pun. Pun. A ka mërë mo për mjë një mu për zhjithë për fotimtare? Ha? Pesha është stil Ylberian i ndimes. Gërbet. Gërbet po. Gërbeti është... Izi. Izi. I... Ja, kanë ly. Ja, së është izi, mo. E këshin ly. Ja, këshin ly, vëlla, këshin kënjash gërbetin. E këshin dzer do bia. Pa, e, që është e për të tëmë? Njeve që të për të më nëzoni emisioni mëngjesit ora 7, ha? Në Kranë Kosova. Ja keni mi marë që të pazëtërsh ja s'ka. Po jo, mi u falë. Oshtë. Provim i anatomia, fiziologia, këto. Provim i? Vërdënd. Hajde, më, sheqerë. Vërdënd e ka thonë. Sinkronë e ka thonë, dëtë.
Astriti! Bravo, Astrit! Përfundimtarja jo, po rezultate se e kanë fitu. A, pa, pa, qëfar dje. Bëj gati mi mbjullu emisionës, se s'kom shka foli unë, kur i kemi ju. O, i ka shumë rezultate që tje. Let, baba, tje, tje. Okej, 105 herë paske marrë nga stacione, 60 vota i përket i që guzon. Fjallë kështë 17, një fjallu e mërtur, dytë kënë kanizet i këni marrë, sa majnë manu në po, në bëmendja 8. Okej, hajde shkojmë të e rëndi. E rëndi 208. Do më thonë për 30 euro e rëndi, të kamuj. 208 edhe 250, sa bojë, Lilberg, shpi! Niko të të sa, për me menu. 530. A se meritojnë ta mi u hek 30 euro, mi u e prafshu. Se për... 530, edhe një 20 që sa me pushu, 550, edhe i 50 që stofi pi u falj, si i kini përqyr, 600 euro marati. Falimderit që e... që mas poj për bëllëm egoista, se ne punojnë për mi bu një emision sa matë mirë, e të pasërë të nërshë. Falimderit që ne ndrashit emisionin, edhe tash njëmen shiku se falimderit që infrimzut njerëzit, son të njatë frimzimi, prej zanës edhe me gjithju. Përshtypje tuja dhe mbyllë një emisionin, unë pjanisi mi paketu sendër. Se që tri herë lukëti o kam arshën zile. Tre misit kolë në lukëti bërshaj qëta, dhe me këqit e mlej sanë më hongër se marum. Përshkrimet e mija, përshtypjet, po thamë që më fillem kërë erdha, këmë bësë emocione, po kërë poshë ju po knoshni, që do mos ata kukësej që bashkë i luqi. Filluva me ndi adrenalinën e dhënë, edhe thash, nëse pas ka njës lëmëtër, po du më ka një lëmëtër e dhënë. Po? Edhe emocionet e jekën, kështu këna kalu mirë, mujtë i kjo, po a betë maj fërti, amone. Era! Unë e di që me hile ja këmë bëhë që e këmë ujtë. Kur ja bëhë me hile? Kur? Nuk ka lidhe ku ja këmë bëhë me hile, që ashtu këmë ka në arsyja pëse unë e këmë ujtë këto gjë. Aha, prej onestia ti do më arsyto qështu. Unë e qështu thëmë. Ti arsyto është, ta këmë bëhë me hile. Po, ta këmë bëhë me hile. Për ndryshe, falemderi shumë për mundësin. Vesh para të broma e lakë, në është në Gjakov që këti të una? Këshu i mesajët, mësë të rrejt pjesën. Roma, ju. Hajde, okej, këthejemi. Faleminderit shumë për mundësin e dhonë, edhe unë, ju vëjtë thire so më shumë 33 atë vinë. Ashtë një mundësi shumë e mirë me shprejt vetin, edhe me kalëzu kush janë, që tjertë me po për afërsesh se edhe nuk është që vëqë të tjerët kanë faj, kanë herë kena faj edhe na. Se në rast se të tjerët po në mësojnë neve, edhe na kena fajt pak që nuk po bojnë apresjen me mësu. Në rast se të tjerët po vinë më në morë neve, edhe na kena fajt pak që s'po dollëm me ly. Okej. Nuk është gjithë mund të presim, ka njerë është morëm vetë vendime edhe dëbojmë diçka vetë për vete. Faleminderit. Të umana esim. Hajde, shikus të ndërë, falimderi që ishtë dhe ne, shimi javën tjetër, dhe atëherë jetë të lumë tërë të pasë të shqiptarit këndshme. Astrit, Teoman!